Ditën e shtunë, Kiara dhe Luizi kur orëzuan dashurinë e tyre në martesë pas propozimit të këngëtarit në finalen e Big Brother VIP, ata u bën ligjërisht burë e grua në një ceremoni në bashkinë e Tiranës. Në ceremoni ishin të planishëm njerëzit më të afër të Kiarës, por ra në sy mungesa e familjes së Luizit. Nëna e tij ishte në gjysmën finale në shtëpinë e famshme për ta surprizuar të birin. Takoi Kiarën një ditë më vonë, por nuk ishte në ceremoni, e po ashtu as motra e tij. Kjo bëri që ndjekësit të pyesin sepse ata nuk ishin të pranishëm në këtë ditë kaq të veçantë, dhe përgjigjen duke se e dha vetë Luizi. Në një intervistë për afterparty me Big Brother, ai tha se shkoi të dielën në Shkodër sepse kishte nënën së mur. Luizi deklaroi se shkoi në shtëpi, bëri dush dhe u nis më njëherë në agim. Kështu ai la të kuptohej se kjo ishte arsyeja pse ajo nuk kishte shkuar në ceremoninë.